është padyshim një nga më të mirët e kategorisë së tij. Lushnja U15 e drejtuar nga trajneri Judmir Gazheli ka pasur suksese si pak ekipe të tjerë këta vite në kampionatet e bashkëmoshatarëve, veç se këtë sezon ndjen se ju bë një padrejtësi. Gazheli në një intervistë për ABC News-in deklaron se skuadra e tij nuk është përfshirë në ligën profesioniste të sapo krijuar, por është vendosur në ligën amatore një nivel më poshtë. Kishte një 2 vjet që diskutohesh në zyra dhe në institucionin e Federatës Shqiptare të Futbollit dhe mendova që unë do të isha një nga 2 ekipet e para që do të merja pjesë për të paktën për zonën e Fierit, sepse vitin që mbylla isha finalist dhe kam humbur një finale me një gol. Ndërkohë që funksioni i skuadrës tonë ka qenë relativisht shumë pozitiv. Në këto 7 vjet që unë punoj me këtë grup mosh, ne kemi arritur 6 finale. Në këto 6 finale jemi 3 herë kampion të jugut dhe 1 herë nën kampion Shqipërie. Cila është arsyeja për të cilën është marrë ky vendim? Tani është një ide që nuk plotësojmë kriteret për arsye të terrenit të fushës, sepse ngarkohet fusha e Lushnjës duke pasur parasysh që luante edhe ekipi Besës Kavajës për arsye të ndërtimit të fushës tyre, ndërkohë që luajnë dhe moshat e 17 dhe 19 vjeçare po në këtë fushë. Por mendoj që kjo është një arsye qesharake ose kalimtare për gjetur një shkak. Gazheli dëshiron të theksojë edhe dy fakte të tjera që kanë lidhje me sezonin aktual të Superligës dhe me kontributin e ekipit të tij në kombëtarët e moshave. Kësa për statistikë, jam zhvilluar 2 javë të Superligës sepse i ndjek, sepse atje kam syrin. Dy ekipet që un para një javë se të fillonin Superliga mundur dhe Flamurtarin edhe Apollonin janë vend parë. Duhet përmend këtu që lojtarë efikas të punuar nga un në grupin ton kanë qenë pjesë e kombëtarës A, kombëtarës madhe për 15 vjeçarët siç është Devi Lulja dhe Mikel Bregu, dhe ndërkohë të gjitha grupmoshat, por të paktën flasim për U15, nuk po flas për ekipet e tjera, janë prezente në kombëtarin rajonale të Fierit, 2 apo 3 lojtarë në çdo sezon. Lushnja U15 merr pjesë në ligën amatore, ndërsa Gazheli e mbyll me një shprehje popullore. Asnjë nuk them kur, dhe kur mos thoj kur, thot popull shqiptar, ose do të them atë shprehje në rëndom që kush ke punën, do hasë.